Të dashur miq të aventurave tona, sot do të kemi një vizitë tek një atelier këtu në Prishtinë. Do t'i shohim disa fëmijë të moshave të ndryshme, duke vizatuar e duke pikturuar. Ata më pastaj na tregojnë se duhet t'i ndjekim ëndrat tona, cila do të qofshin ato. Përndryshe, arti në përgjithësi është shërim, është një kulturë dhe një pasurim i shpirtit dhe mendjes. Çfarë ngjyrë është ajo? E kuqe. E kuqe. E ku e kemi ngjyrën e kuqe? Aha, çe kush ngjyra kuqe. E tash çka kemi bu këtu? Kemi ngjyrë zvija. Cila është? A është kjo jotja? Në rregull, ta shohim se çka po bën tash ti. A kemi përzi ngjyrat apo vetëm një nga një? Një nga një. Një nga një. Dhe nga s'fot pengojnë, ti vazhdo në gjyros. Tregom, sa është e rëndësishme për ty kjo piktura? Është shumë e vlefshme për mua, sepse në të armën mund të kujtoj që se kam vizatuar kur ta shoh, të isha shumë e gëzuar të kujtoj se kam qenë artiste dhe do të jem artiste. Aha, kjo është shumë e bukur. Do të jesh artiste, pra ti mendon të armën me studiu pikturën? Po. Edhe a moj ma ndjel ke pas një piktur të ndër? Të lutën? Po. Po, mundës. Shumë e bukur. Deri sot, a ke pas shumë piktura? Po, kam bërë shumë, sidomos kur kam qenë vogël e kam dashur shumë artin. Edhe ai rrugë të shtëpi? Po, i kam koleksionu. Ai ke koleksionu? Po. A mendon të bëni ekspozitë në Tarna? Po, shumë kam qenë. Edhe kush ka më marr biletën e para? Anisa. Apo? Po. Edhe këto, tash tregom kështu, a e zgjedh ti vet çka do me ngjyru, me vizatu apo mësuesi ta jep idenë? Unë kam qef njëherë i kalzoj se qëfar po du edhe si po du me vizatu edhe ta një imagin se bashkë se qka ku ndasht edhe kje ka qenë një që punimet më të bukura që kam bërë të rritami. Dërsa këtu tani e kemi Anjen, e cila për dallim pra afërditës ka një punë krejt tjetër, por për më shumë na tregon vetë Anja. Unë jam të bëni punë në kinë ndryshe si të afërditës, jam të bëni një pikturë abstrakte. A të pëlqen pikturë abstrakte? Po, së është edhe lehtë me punu edhe kam qatë me përdo shumë gjyra. A, do mund që aty është sekreti i abstraktës pa ka shumë? Po. A ka naj e me kjo pikturë që e kështë mundu? Apo se kemë ndu? Jo, nuk kemë ndu. A tërë në ndojë se është interesant, javë nuk edhe një titull besoj. Po. Hajtë lutën të regoma, sa është rëndësishme për ty piktura?
Për mu kjo vjen shumë se gati kitë e kumë përfundu edhe me po pak më prish nuk e kisha pëlqy që ashtu më konë se shumë kumë punu në këta. Që sa kohë ti punu? Këti për më do të diska 3 ose 2 jo, më këti. Anja, a të jutëm të rëbëm në të ardhëmën me qëka do me o marti? Ma shumë të në që më marë në piano edhe si hobi me pos në pikturu kështo. Do pëllon, qëka ka të bëj me art, ty do të kemi aty, apo? Po. Jeri pianiste? Po. Në të qënë klasi e piano? Po, nëse vitin e kalu me registru. Edhe dhe qëta shumë rri shumë nartë kështë. Po. Edhe shumë jam të mësu dhe qëta shumë. Shumë, atë edhe përmojmë paramendu pianinoja, edhe përmi pianino gjitha pikturat i tua të ekspozime, po? Po. Edhe Anja të regom, a ki ndo një porosi për fëmi të cilët duan do shta me njek hapat e tu edhe hapat e shoqeve dhe shokve tu? Kësha thonë që më shprej kejtë ondra që a kanë qef, mi ndjek ondra. Edhe nëse dojnë me pikturu, kësha thonë njëherë me përëvu pak në shpet, tani më shkuve nëjë kurse se nëjë sen kështë. Po, edhe kjo përse që ju ndihë marë? Po, se që ashtu këmë përdojnë me. Hana, e ki përlu pak dorët? Po, s'ka lidhje. Hajtë lutëm spjego, ma qëfar punimi ke boti këtu? Njëm pa përnu një film me gjithën të përëndu me krej një gjyra që i ka. A ti përzi disa lojnë gjyra apo ndukët? E kuqe, e portokal, e verd, e pembe, e vjollëse, edhe kaltër. E kjo poshtu qka është? Apo ma spjego, a? Qke gjithë të përëndu poshtu. A të pëlqen përëndimi djelit? Po, shumë. Më pëlqen shumë, se duke një atmosferë shumë romantike. Vazhdo në gjyros. Mojina, a po më tregon qëka e të vizatu t'i këtu? Jam t'u e vizatu natën. Edhe jam ka i vizataj desan gjyra. Njëherë gjelbërtan, tani pëmbën, tani e për gjelbëtën, tani e të kuqën, dhe janë këdu me bërë si bare. Si bare. E ta shka kime, qka kime qitë ti këtu të kjo në gjyre aziz? Qka e të që të pëlqejnë ty? Janë yjet. Yjet. Yjet dalin ditën, apo? Natën. Yjet dalin natën, dhe mandi a ndryqojnë ato tokën? O. Yjet ka si do mos mësë shumë të në kohën e pram verës, edhe në kohën e verës. E këtu qëka ki para që ti këtu? E këmë bo hanën. Hanën. Qëfar në gjyë të mja bo hanës? Dë bardhë. Dë bardhë? Bora duket shumë e koncentruar në punën e saj, e ajo pikturon shumë bukur këtë piktur të Van Gogh-ut. Anja të regon të lutëm të ashtë që spjego ma mu, po edhe shikuzve, qëka e të bo për momentin? E të ashtë këmë e hek në gjitësën edhe këmë e ajo për formën.
Pra, Anja, kjo vija nuk pepreki se është ende e lakt. Kjo vija kështu e drejt dhe formume mirë u dha prej te dhe prej ngjitësit, apo? Po. Tash, a mendon edhe vijat e tjera me bot njëtën mënyrë? Po. S'po pengojnë vazhdo punë. Afrodita, po më dukët piktura jo të ka vansu? Po. I kom gjyros pak qili me të kaltër dhe barin, pas ta i kam bërë këto me të kaftë. Dhe duket shumë e bukur. Ndërsa këtu piktura është po thuaj se e përfundume, apo Hana? Gati. E ta qka e tu vizatu? Perëndimin e gjellit. E këta qka janë këtu afër? Zogë të fluturu. Ta është ta shofim edhe një zogë duke fluturu. Hajtë lutëm vizatu edhe një zogë të vogël. Natyrisht që edhe unë provova, ose më mirë të them, tentova të vizatoj diçka së pari. E tash unë pakës po përzina në pikturën, po s'ka lidhja, po? Mm-hmm. Hajtë të rëgoma ti cilën unë me ngjyros. Cilën ka të ropë të me ngjyros? Qita? Hajtë, të shofim. A mu shtu me majtë mikrofonin? Qka është mës me dalë pre vis, apo? O, sa qef, o, sa qef, që sa bukur. Apo di, as po di? Po den. Pa, kësë nështë apo dalë pre vis, por s'prish pun. A më i marrë dhe pak ma shumë ngjyrë. Ta shkëta, a du t'melon mu tërë shumë, apë qysh? Këtu e kemi një piktur tjetër të dytë abstrakte. Po njëherë, unë e kam bërë një qëse në shpe me në gjyra drunit. Tane, motra jeme Anja e ka pa, tane në ka kopju. Anja, më se kopjo vlonë. Po dëgjom, edhe nëse kopjo në vlonë motrë nuk ka lidhë, se jemi familja, po? Që tash, unë përshamu të kopjova ty. Kjo kesh shumë e bukur. Falim derit, që ma ki të regu këtë sekret. Regu, ndoshta Anja së në dëgjom? Profesori Gjulian me shumë kujdes u jep fëmijëve instruksione sa i përket ngjyrave e kombinimit të tyre. Gjulian, apo mësusi Gjulian, faleminderit që i hape dyrtë ateljes tënde për neve, për emisionin Aventura Tona. Tutëm të regom, peshoj që fëmit po knaqen shumë, por të regom, sa ndikon artit e fëmit? Artit e fëmit ndikon në njërë shumë pozitive, ju shton vetbesimin. Me anë të artit, këta janë, në përgjithësi, janë ma kreativ. Do me thonë, jo do mësë dëshmërisht do të përfundojnë artist, por me anë të kreativitetit të tyre në përgjësi në jetë janë ma të përshtatë në përgjithën e problemet të cilat ju parasqitën gjatë jetës e tyre. Këtu përshon që se cili për tyre e ka stilin e veçantë, a ju imponon stilin ju, apo kjo është dëshire fëmive?
Jo, nuk ju imponoj stilin, i qysh me thon, i menaxhoj, i kontrolloj, i kshyri dëshirat e tyre, çka ju bën përshtypje më shumë me pikturu, kështu që edhe tjerëve nuk ju kisha sugjeruar që me ju imponu edhe me pengu fëmijët, sepse është më mirë me lënë të lirë me punu të lirë, se gjithë fëmijët lindin artista. Mvaret, derisa e majnë artist lokin, se që gjithë lindin artista, derisa nuk kanë komplekse, janë artista. Edhe arti nuk ka kufi? Jo, pa tjetër që arti s'ka kufi, ka mënyra dhe format ndryshme të shprejes, të cilat mënyrët ndryshme i japin kuptime ndryshme. Është Era, një piktore e re e cila po bën një vizatim krejt ndryshe. Era, çka do më na prezanton sot? Disa peshë duke ndotur në dorë. Këtu kemi edhe gjethe që unë kryesisht kur i shoh këto gjethe duket që kam edhe një bret kocë për aty. Po. Shumë e bukur. Domethën ti më pas ke vizatuar me laps? Po. Që më pas më lehtë apo? Po më pas më lehtë për shkojnë peshë gjethat. Edhe këtu po shoh kolorit të ndryshëm të ngjyrave, peshqit të ndryshëm të vërtet. Do të thonë, a kemi realizuar të njëjtë sikur se këtu që po shkojmë në iPad? Na është pak më ndryshim me dorë më kreative. Ah, sa bukur. Atëherë s'po të pengojmë vazhdo punën. Dhe Moena me shumë seriozitet e shkruan emrin dhe mbiemrin e saj në pikturë. Moena dhe Hana gjithmonë pas përfundimit të pikturave të tyre, ato e marrin nga një libër arti dhe e shfletojnë duke i shikuar pikturat e piktorëve botërorë. Unë këta i kom bo yjet edhe këto i kom bo me pak në gjyrë vjollëse edhe i kom bo dy rumbullaka edhe unë jam shumë e lumtur me vazhdu këtë këtu pikturu në kërës. Tu e kemi edhe një mace, e cila është një mace piktore ndoshta, edhe fëmijët e duan shumë, edhe na do të më pas dhe kujdes për mace. Bukuroqe. Fëmijët për sot e mbaruan kursin, duken shumë të lumtur, sepse secili prej tyre ka jetësuar nga një pikturë. Dikush e merr me veten në shtëpi, e dikush ende vazhdon punën aty në atelier.